Shambull të mirë e ki vetë Muhammedin a.s. dhe sahabat për rati. Kush e përkraj këtë din në këtë umet mas pari, vlazë? Kush e ka përkraj? Të rritë. Hazreti Ebu Bekr radiallahu anhu, kur e bo Muhammed a.s. pejgamber, nuk ka pas ma tepër se 38 vjetë. Hazreti Omeri, kur e ka pranu islamin, s'ka pas ma shumë se 26-7 vjetë. Kanë qenë tri. Hazreti Alija s'ka pas ma shumë se 12 vjetë, kur ka pranu islamin. Arkam ibnul Arkam, në shpitë cilit me vite kanë majtë kontaktet të fshehta musliman, krye me Muhammedin alayhi salatu wa salam, nuk ka pas ma shumë se 15 vjetë. Me po e ka ofru shpinë e vetë për davet. Kur më stu jem i ri për më ndryshu dhe me ndryshu të tjerët. Mus'ab ibn Umair ka qenë bukuroshi i Mekësve, një prej pasanikëve të Mekës, sa që kur ka ecë rrugëve të Mekës për shkak shtrejtësisë, parfymave dhe teshave që i ka përdor, ka qenë i bom me gisht. Mus'ab ibn Umair ju bashkan gjitë radhëve të muslimanëve. Hazreti Uthmani ishte prej trive. Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, këret ishin rini. Usama ibn Zaid ibn Harith i kishte 17 vjetë kur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e caktoi në kryet ushtris muslimanë. E në të ushtri ishte Khalid ibn Walid. Në të ushtri ishin sahabët e mdhej, ishte Omeri, ishte Uthmani, ishte Alia, ishin sahabët e tjerë radiallahu anhum gjemian. Burra që kishin kalu luftë të Bedrit, luftë të Uhudit, luftë Hendekut, luftë Hunejnit dhe luftra dhe peripeti të shumta për Resulullah s.a.s. deshti në përmjet caktimit të një komandantit të ri, i cili ishte djali që Muhammed a.s. e kishte birsu para pejgamberlëkut Zejt ibn Harithës, i cili e kishte baban komandant të madhë dhe trim të madhë, e kishte trashegu vetin e komandant lëkit dhe ishte Usamja që më 17 vjetë u caktu në kryet ushtris. Kur më sthu jem i ri së në marë përgjëtsin me bo davet. Kur më sthu jem i ri së në marë përgjëtsin me bo këtë pun ose atë pun. Khalid ibn Velid ishte caktu me qenë ushtar i ti. Khalid ibn Velid i cili kur njetë vetë s'ka ditë me humbë luft të qenë komandant i ushtris. Kur s'ka humbë luft. Khalid ibn Velid, i cili ka pas 80 e kusur plag dhe ka vdekën shtrat dhe ka fillu me qajt dhe kanë pyet ti burr i madh trim i trimave me dhetra shpata tu kanë thynë në dorë tënde në përbeteja të shumta, çka po qara, pe tu të vdekjes. Wallahi ka thënë nuk i tut na vdekjes. Ky burr që kishte quajt Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Saifullah al-Maslul, shpata Allah. Ta përpokaj që përvdes në dushek si kur gratë, e së përvdes aty ku kom lypë unë e vdekjen, e ajo ka qenë betik. E kom lezu një fjallë që më ka metë në hatër shumë, dhe më ka përqy shumë. Djetarë kërë kanë spjegu pëse Khalid ibn Velidin, Allah ja ka marë shpirtin dushek e se ka marë fush betik, e kishin dhonë një spjegim shumë bukur dhe thanë, Allah s'ka leju një shpatë e Khalidit, që është qujtë shpat e Allahit më mytë për shpatës qafirit dhe Allah se ka dhonë atë drejt qafirë me vrani sejfullah. Alhamdulillah. Allahi, kër e dënë robin e vetë, ja jebë derejën e shehidit, po qëftë edhe në dyshek të vetë. Veç mjafton me qenë i sinqertë se tha Muhammed a.s. Allah i ka me të dhonë derejën e shehidit nëse je i sinqertë edhe nëse vdes në dyshekin tatë. Pa dhe i tha pejgamber a.s. Edhe tenim khemset qabler khems. Shfrytëzoj 5 gjana para 5 gjanave, rilin tënde para pleçnis, para pleçnis tënde. Nëse këtë e bën lojnë dhe rumët, ka garantu Allah i azze vë gjelë që ka me qëti në njën e vend ditë kiametit,
që ka thonë Muhammed a.s. Seb'atun yudhilluhum Allahu yawma la dhilla illa dhilluh, shtat grupe Allahu i shtin në hijen e vet ditën kur nuk ka hije jashtë hijes ti. Në mesin e tyre ka përmend Imamun Adil, ni emir, ni kryetar, jo si këta kryetar të partive tona, këta të shitmit tonë. Ni Imam Adil, imam i cili del imam, që tu imam mihrab të fal namaz, ta bën gjuman, po dhe të prinë edhe në luft edhe të prinë shtetë, qaj është? Nada e ka qujtë islami, Muhammed e Samme ka qujtë imamun adil, imam. Deri sa nuk shihni niri i cili ju vjen dhe ju prinë namaz dhe ka ile për namaz, haram e kine ju atone me bo lider t'ju. Haram e ka muslimani me gisht, që i thot në tehjat e shhedu an la ilaha illallah, gishtin e dëshmiz e shahadetin, këtë gisht me qitë për gjënubin, rakijji dhe jo për namazdi, me thonë, që këj ka me mprimu dhe ka mu konë lider i partijisë dhe i vendit tam. Haram e ka vëllaj, këj musliman, me zgjedh gjënuba, rakijji dhe jo namazdi, në krye dve. Muhammed a.s. i këshillon të rind, e kapi një dit Ibni Abbasin dhe e kapi për dore dhe i tha ja gulam, inni u allimu ke kelimat, o djalësh, djaltajës e kishte, mirë po kishte bo dua për tënë dhe kishte thonë, o zët, Allahumma allim hu të awin, fëkihu fit din, u allim hu të awin, zët mësoja dinin dhe mësoja komentimin e ajeteve të Kur'anit. E kapi përdore, ma me dresan dhe i thangë, këmë të mësu disa fjarë. Sa herë o bapë, sa herë o t'i vla, i ri, e ke marrë dikon përdore dhe i ke thonë, e se të mësoj shahadetin, që shqipet shahadetin. Sa herë ja ke mësu dikuj që shfalet namazin. Sa herë ja ke mësu dikuj një sënnet pejgamberit a.s. S.S. Si cili prej njëri. Muhammed a.s. me ka pas adet, e ka pa djalin e Ummu Selemes, Ummu Selemes e ka pas gru Resulullah s.s. e ka pas një djal prej Ebu Selemes. E ko një vogël. Dhe po hanu shqim, zikur që haj, bjeve në përshpia, merë që tu, merë që aty, e ka kap Muhammed a.s. dhe i ka thonë, kur të fillon, thuj bismillah. Kur mës thuj, mës dvohëm i te për të në mejlis. Gjithë një ka vend për këshil me e bon dhe njëri tjetërt. Këshilohen dhe me dveti o muslimen. 33. Mos gaboni me elon me o imponu tjetër kush juve mejlisin, mejlis. Me u fol vetëm për sport, për filma, për artista, për këngëtar, për politik. Se politikën me kanë bo ka mos me kanë shtin. Muhabetet e politikës. Mirë po imponu muhabetin edhe ti të këtjerët. Bande tha Muhammed alayhi salatu wasalam, ti djaloshit kur të hanë tha thuj bismillah, në emën të Allahet. Pastaj ha para vetit, ha me dorën e djatë, kur të përfundohet thuj elhamdulillah. Thanë sahabët, skalon sen që s'na kam surë Resulullah s.s. për dinin ta, edhe për një zokë që flëtoron në qilë, Allah në ka dhonë një dije për atë zokë, kusha aj zokë. Enciklopedi, që ju ka dhonë dije për gjithë sen, bëno i tilë, vla, amë mas pari, arsimo vetën tonë. Mos rrinë shpedhe me thonë, s'po di që me bonë, s'po ka lëtë dita i që, shumë bajat të ka bo shkupi, shumë bajat të ka bo. Aski me ka bon muhabet, aski me ka rri. Ka bon muhabet me Imam Bukhari bon muhabet. Qështu, Sheikh Albani, rahimahullah, e kish pas një njonin në Damask, një frajer i shqu, kishton ja u thiri shpirt në të vdekmive une ju. Hë, bobo filana, në të bi babën në ty. E kish një Sheikh Albani, që kypi i thirë shpirtnat, edhe po bon si hire, edhe pjo merë njëzve parët, e një dit i shkon ati në dyqanë. Edhe kër e sheja i hoxën me mjekër të madhe, e në gjeshi i kalbonin, i thot urna, o gjë që ke ardhë, thot kom ardhë, kom një që pëthirëshe shpirë nga të të vdekmive, kom ardhë me mathirë dhe një. Hajde për e këftë dhe hoxën me shteri mu ka bo. Ko për dërbë hoxën me të thirë ty, tha thirëma Imam Bukhari thirëma. Ko me të thirë, tha Bukhari o thirëma. Tha se i kom do pytje për hadith me i vetëma. Së pa qartë. I thot ai këtë tregim për një me që e tregon këshia i Sheikh Albanit, i Zetir Khidr. A i thot, lype bedë një mangat, nëj bob, nëj non, nëj teze, nëj aqë, shumë largë e shku. Ja, i thot, vesit ma thirë të mu, Bukhariu. Masi po di këti me thirë, thirë ma hoxën e hadithit, ta ves do pyti.
I thot për sot e kena përfundu orarin, hajde tane. Kur shkon hoqa që shi ka thonë, leqi se gjë, për e kish pas mësil dyqonin kreta i haramgjijatin, kish pasik për hoqës. Kse haramgjij, ka shumë lasu. Ti mas pari arsimo vetën fetarisht. Shoqëro me Bukhariu, shoqëro me muslimin, shoqëro me Resulullah s.a.s. Shoqëro me jetën e sahabëve, shoqëro me mësimet e dinit tëndë. Vallaj, kur s'ki me një vetin ma të gëzushëm, ma optimistë sa kur lexon për çështet e dinit, çështet e dinit tëndë. Kur të mësën për fejn tëndë, kur të mësën për Zotin tëndë, kur të mësën për pejgamberin tëndë, ki me vrejtë se Allah ka me të bo zemra jote me qenë e gëzushme. Ajo zemrë e cila është fisnikru me njohin Allah të azze o gjelë, në të zemrë s'ka shansë me pas pesimisë. Le anë jahdi Allahu bike rëgjullan, khejrun le kemi në dunja u ma fija, thotë pejgamberi alisatë sëramu alik, Allah me të bo sebeb që ti me uzu njonin në islam është ma hajrë për ty se këtë dunjon me këtë me qka ka me të dhonë të Allah nuk peshon maranë se sa një udhëzumë ndurët e tuën. Dhe qëka me thonë me të dhonë këtë dunjon? Njëri me shku një lirë të altanit me dhonë për të emelet e një gjamiës sa se vapin e ka. Një lirë. Mirë po këtë altanin e dunjas, këtë naftën e dunjas, këtë bereqetin e dunjas, këtë shpijat e dunjas, toka, qka ka, në shqitje mi dhonë, sadak, fise, bilillah, nuk peshon të Allahin, peshon ditë gjykimit maran, se me arë njani edhe me thonë, ja, rap, që ky është ba se bep, unë e kom dhonë shahadetën dhe kom disë me falë namaz. Shansën me fitu gjennetin e kitë madhe, ama është topit e ti, a jetë të ditë me shfrydzu mu ba, pjestar i mirë, i ometit Muhammedit alayhi salatu e selam. Shumica për juve e di që i kini tregimin që shke artë ti hera par në gjami, vëlla kom pas një shot, më tha hajta për vjen për falim gjumë, me filon e komar. Mirë po, kujto, a ka dikush tregimin me ty, se ti e bo sebeb dikon me e pun në gjami. A ka dikush tregimin me ty, se ti e bo sebeb me hin në shami. Nëse këtë se ke bo, sot ndrysho vetën, tënde edhe lartëso fjallën e Allahut azze vë gjellë.